pesi të eksa kanë kaluar më shumë se 5 ore 22 minuta nga furtja në e urdrit për ndalim qarkullimin e këmsorve dhe e automjeteve, neve po ofrojmë një panoramim të situatës në kryeqytet. Tashmë jemi në bulevard ku shihet se lëvizja e automjeteve është thuajse e reduktuar, ndërsa ajo e qytetarëve është thuajse zero. Megjithatë, dua të them që nga ana e qytetarëve apo këmsorve ka patur një mos ndërgjegjësim, duke qenë se në 24 orët e fundit kemi patur 278 masa të ndërmarra, një dyfishim të masave krahasuar me atë të një dite më parë. Ndaj këtyre qytetarëve është ushtruar apo është ndërmarr masa administrative prej 10.000 lekësh të ri e parashikuar edhe në kodin apo në aktin normativ të miratuar nga qeveria. Megjithatë, edhe nga ana automjeteve ka patur shkelje sa i takon shoferëve të cilët nuk janë bindur urdhrit të ndalim qarkullimit me automjetet e tyre private, por kemi një reduktim të numrit të shoferëve të pabindur, ku duhet thënë se në 24 orët e fundit janë evidentuar rreth 20 drejtues mjetesh të cilët kanë shkelur këtë urdhër, ndaj të cilëve është ushtruar heqja e lejes së drejtimit për 3 vite dhe bllokim i automjetit. Gjithashtu janë konstatuar në shkelje të këti urdhrit të parashikuar edhe në aktin normativ edhe 3 administratorë të cilët vijonin të mbanin hapur aktivitetin e tyre pavarësisht urdhrit për ndalimin e aktivitetit deri në një afat kohor të paktën deri më 3 prill siç parashikohet. Momentalisht rrugët e qytetit janë zbrazur me ndonjë qytetar tek tuk i cili i drejtohet banesës së tij, pasi duhet thënë edhe orari i ri i programuar apo i detajuar i cili është publikuar sot edhe nga ana e policisë sa i takon lëvizjes së këmbësorëve edhe automjeteve. Bëhet fjalë për një lëvizje e cila fillon prej orës 5 të mëngjesit deri në orën 13:00 për këmbësorët, një lëvizje e lirë e këmbësorëve, ndërsa për automjetet është parashikuar dy fasha orare që konstatojnë apo bien edhe me orarin e punës së tyre, pra prej orës 5 të mëngjesit deri në orën 8 automjetet lejohen të lëvizin, si edhe prej orës 12 deri në orën 13 orare të cilat janë menduar se janë pikërisht fashat orare në të cilën qytetarët i drejtohen ambienteve të punës së tyre dhe kur ato kthehen për në banesën e tyre. Por duhet të thënë që edhe qarkullimi i qytetarëve me automjetet e tyre në këto fasha orare, pra prej orës 5 të mëngjesit deri në orën 18 dhe prej orës 12 deri në orën 13, duhet të bëhet me duke plotësuar formularin e vetë deklarimit të punonjësit të cilit i drejtohet ambienteve të punës së tyre, pra ku duhet shpjeguar dhe arsyeja se pse ai po lëviz. Ajo që bie në sy është se kemi një rregull ku është përfshirë dhe janë përfshirë edhe punonjësit e administratës që më herët e kishin të ndaluar të qarkullonin me automjetet e tyre, ku nga ky orar edhe ato janë përfitues apo kanë mundësinë të qarkullojnë. Duhet thënë se përjashtim në kategoritë të cilat ne i kemi përmendur dhe që shtohen nga ky rregull i vendosur nga ana e policisë së shtetit sa i takon qarkullimit të këmbësorëve dhe automjeteve, bëhet fjalë për automjetet e transportit të mallrave të produkteve ushqimore për të furnizuar marketet dhe minimarketet, policia e shtetit, forcat e armatosura, policia e punojësit e sigurisë fizike, policia e burgjeve, njësit kritike të shërbimeve shtetërore dhe atyre të kompanive mediatike, si dhe automjetet e përfshirën e listat e bashkive për shërbimet të ndryshme, një prej të cilave është shërbimi social i cili vijon të jetë të procedojë edhe në këto ditë emergjence për personat shtresat në nevojë dhe për të moshuarit kryesisht, si edhe shërbimi në banesë i njohur si delivery. Këto masa duhet të thënë që janë në kuadër të masave të ndërmarra për parandalimin e përhapjes së koronavirusit në vendin tonë, ku duhet të thënë se deri tashmë janë shënuar dhe 104 raste. Dhe janë masa që ekstreme të cilat merren dhe duhen zbatuar me përpikmëri sa i takon, pasi janë për të mirën tonë në radhë të parë dhe më pas për shëndetin e familjarëve.